temi mbi tema është ba apo e hesh qeveria e Kosovës taksën, sepse është kërkesë eksplicite e një vendi që ka një agendë absolutisht impresive për Kosovën në rrafshin ekonomik. Kjo, nuk është ajo agendë... Dalim të gjuha. Të gjuha, gjuha sot ishte për teja saj hiqen i taksën. Sot ishte kjo si edhe do të sankcionohet për mendime amerikane. Dhe e treta është, duke i përjetuar edhe presionin, edhe Shkopin, edhe Karotin, edhe momentet vështira në jetën tuaj dhe kontaktet. Kur përfundon kjo gjuhë dhe a mund të ketë pasoja? Çfarë mund të jenë pasojat të cilat realisht nuk i kuptojnë? Më lejoni të shtroj unë ndrysh këtë, ta preformuloj pak këtë pyetjen tuaj. Pyetja thelbësore është, a i besojmë Amerikës apo jo? E vërtet është kjo. Sa e thjesht, a që nevojshme me dhanë përgjigje të saktë. I besojmë apo jo Amerikës? Unë them që gabimin më të madhë këj vend do të bënte, po të ishte përgjigja jo. Mund të mirëni me menë si kur ne ti thoshim Amerikës nuk të besojmë, me 20 mars 1999 në Paris, dhe s'pojnë nënshkruajmë marveshjen e Rambujes, që nuk ka qenë për momentin shumë e favorshme për Kosovë. Mirë po në vizion, në fat gjatë, ka qenë e vetëmja mënyrë e mundshme me e bo Kosovën shtetë. Ka qenë kontrat me NATO-n, të shte Ibrahim Rugova. Mjafton që është kontrat me NATO-n, ta nënshkruajmë edhe heci. Pra, pyetja e thjesht është, i besojmë apo nuk i besojmë? Dhe nëse nuk i besojmë Amerikës, kujt do t'i besojmë? Këtër... Dhe, shini... Këtër i kanë besuar Borrellit një pjesë e njëzë. Shini, marja me... Mirë, në regull është. Në regull është, tashti, ne... edhe politikisht edhe geografikisht jemi pjesë e Evropës. Ja, nuk thamë që është keqë. Po me tradit ne jemi, ne kemi kulturë perëndimore, deshëm zdeshtë. Jemi orientua ndaj dhe nuk ka këthim. Mirë po, pra pyetja thelpsore është, çka këtu e tuti? Dhe kujt do t'i besoj? Dhe a ka rrezik që Washingtoni, edhe shumë mitë që kemi, të panumërt në Amerikë, mund të lodhen një ditë të në marrë me të mirë. Kur fillon të në lutë për të mirën tonë? Kur përfundon për gdhelja si pas jush? Ajo mund të, shini, nuk, unë shpresoj dhe uroj dhe kam besim të madhë që nuk do të përfundoj. Mirë po, nuk shkon deri në pafundësikë. Sepse nuk ka kohë. Shini, ka një dinamik të jashtëzakonshme të zhvillimeve në Amerikë, në prag të zgjedhjeve. Ka një dinamik të jashtëzakonshme në politikën e jashtëme amerikane kohëve të fundit. Pakoja Palestinë, Izrael, është dëshmia më e mirë. Unë e kam pas knaqësinë, si kur të dëgjoj muzikë të mirë, çfarë kam dëgjuar nga ambasadori Grenell në Berlin. A ka? Për pakon... ekonomike që parashihet për Kosovën, po jo vetëm për Kosovën, edhe për Serbinë, sepse me këte mëtohet që me një shpërthim, me një zhvillim të bujshëm ekonomik, të shpejt, çështjet politike bëhen më lehtë të zgjidhshme, bëhen më irrelevant. Dhe unë ju siguroj që diplomacia amerikane është tepër e avancuar që të ketë iluzion, që me Serbinë mund të bëhet lehtë dhe shpejt diçka. Mirë po, këtu ka hyrë në loj pragmatizmi tipik amerikan, që... A gudon të flasësh pika që realisht jep një shpresë një qytetarit Kosovës,
që nuk lidhet me narracionin ose me kauzën e fjalëve taks, reciprocitet, e tjera, e tjera. Çka realisht përfaqëson ideja e Zotit Granell? Përfaqëson... Ju keni qenë në Berlin, e keni pasur substanca e pakos dhe agendës amerikane. Përmban projekte investimesh prej miliarda eurosh. Edhe sot i kështë përmban energjin? Miliarda eurosh, nuk do të hynë detaje më të mëdha. Me 10.000, base 100.000 vendet punës, për një periudhë shumë të shkurt. Dhe u a them tros, nuk e ka drejtën askush, që kësajt i thot stop. Me do farë manovrimesh, krejtësisht pa nevojshme politike, lojna politike, kundërshti politike, rivalitetet politike, tërsisht pa nevojshme. Nga cili do kratë që të vinë këto, nuk ka rëndësi fare cila parti politike e bëndë. Fund të funit, në politikë nuk ka as veprime, as instrumentet betonuar. Gjithmonë duhet kërë një dozë të theksuar fleksibiliteti në qasi. Do të mbajmë, do të ruajmë status quo në Kosovë? Jo siguroj që status quo nuk mund të ketë Kosovë. Ose mund të ketë përparim, ose mbrapa këthim. Degradim. Dhe ta është zedhë. Stagnim nuk do të ketë. Kjo që është jenë nuk rrinë sa uj i lumit lapë. Që rrjedhë gjithë kohë. Nuk që ndronë në një vend. Status quo nuk mund të ketë. Pra është në dorën tonë të vendosi. Duam të ecim tutje, të hapim rrugë, të heqim ato post-bloqe diplomatike. Për momentin tërsisht pa nevojshë. Tërsisht jo relevant. Dhe të shohim që ka ka për teja ati post-bloku politik e diplomatik. Dhe është ndorën ton prap, ta themi që ndrimin ton edhe për ate që ndodhët prap. Dhe si ta bindni? Dhe nuk mund të adim ne a priori. Qëfar ka prapa, po qëse nuk ja dham mundësin vetë vetës që të shohim. Nuk mund të vazhdohet me betonim në pozicione të cilat janë të i kaluar. Kanë qenë shumë valide dhe unë po e përsëris. Asë njëherë nuk do të mohoj që e kam përkra fuqimish për momentin që ka ndohë. Si instrument politik që të provohet diçka më ndryshe, si alternativë. Mirë po, e kam thonë atëherë, po e them sot. Qëka në kupton skemi kohë dhe edhe partia që ju i përkisni, Lidha Demokratike e Kosovës, do të ketë një qëndrim. Nuk do të ketë qëndrim dubioz, as andej, as kënej. Kur mundet me pas qëndrim Lidha Demokratike e Kosovës? Nuk mund të them me sakësi, mirë po atë që mund të them dhe duhet të them, është që kjo situatë nuk lejon qëndrime politike me ekuivoke. Nuk duran. Duran qartësi dhe kërkon qartësi maksimale politike. Dhe qartësi veprime. Dhe qartësi bashkëpunimi dhe koordinimi me shëbaf. Ne duhet të bëhemi bashkëpronar, të japim zë agendës amerikane për Kosovë.